Mirdita. Me palni prezentau një lutëm, si quheni? Unë quhna Fakki, jam intelektual i pamvarun për ndryshe. Me palni, sot është dita ndërkombëtare e gruas, 8 marsi. Çka mendoni ju për femrën? Unë mendoj se femra është një fenomen fantastik për këdhes ledhatus. Qka do të thëtë se femra bëhet edhe nëne, por me bashkëdizimin e moshkëllit, këtë e kemi mësuar në biologi edhe gjithë femër intelektuale e din qka do me thonë bashkëdizim. Pastaj kemi mësuar edhe të flasim gjuhën gramatikore, si që e flasin në në Shqiperia. Pastaj unë kam mësuar edhe geografi edhe shumë bukur e di se me këndi kufizohet femra, shka dhe të thëtë, pra, e kam një misaj për gjitha femrat, se vetëm për para nuk ka mrapa, mas lejoni mrapa, vetëm për para për t'i plëcuar standardet që i ka caktuar unë miku, pra, edhe njëherë urime intelektuale mashkullore të gjitha femrave. Me fani një lutëm, dua t'ju bej, ju e dhatë ma herët thatë se femra është një fenomen. Që këtë thoni me këtë një fenomen? Se keni kuptuar. Kjo dhe të thëtë, kjo fjallë rrjedhë nga gjuha anglize, që femnës i thonë fenomen. Aha, dhe thotë rrjedhë nga gjuha anglize që femrës i thonë fenomen, a? Anglisht është femen ose fenomen. Tash e kam një pyetje për ju. Vetëm urnoni. Për mashkullin ju lutem, se si është përgjegja për mashkullin, apo si quhet në gjuhën angleze, apo si... Mjaft pyetje e vështirë, për mashkullin në gjuhën angleze i thënë përdhamen. Miru pafshim.